Vjosa Osmani u kthy në LDK qysh u ndjeve? Po e pata një gotë në dorë e theva. Do t'i dhezëm këtë motorat, traktorat, kumbojat, krejt. Ko marrë për Gjermanisë, ekstra, edhe për mas në ka. Vjosa edhe LDK. Jëm konë edhe para do dite me torte. To ajo, Pse me torte? E kum lut. E Po i kum kthy lut, LDK? Po më ju kthy LDK-s. Edhe më ka thonë se në LDK jam, që flamuri. Po, sot është Flamuri i Rugovës. Po, flamuri Rugovës. Dardan. Dardan, normal, po. Po, sot po dihet definitivisht, shumë jena të kënaqur. E kur e more vesh lajmin dje që përfundimisht Vjosa Osmani u kthy në LDK qysh u ndjeve? Po e pata një gotë në dorë e theva. E theve. Po e theva një gotë. Për gëzimit që si po erdh edhe e theva. Shyqyr që s'ki pas ndaj sen tjetër, me thy ndaj televizor, ndaj sen. Shyqyr se s'kesh nga televizori, se kisha thyer televizorin dhe ku më di çka kisha bu. Se na jena rugovist pe vakte donët, me non e me babë me këtë non e me ka unë Rugova që do qeropa i pat maru ekstra për Rugova dhe pat don të shtëpia e ne jemi kon pe vakte donët rugovist edhe nuk e lëshojemi. I thash do t'i dhezëm këtë motorat, traktorat, kumbojat, krejt, edhe na jena për ty edhe s'lëshojemi. Edhe po pritni që fitoni. 100% kena me fitu, se boll ke mo.